Mesha e Pashkës Katolike ka gjetur pa besimtar katedralen e Shënparit këtë vit. Ata i kanë ndjekur ritualet nga shtëpitë e tyre për shkak të masave ndaluese si pasojë COVID-19. Arqipeshkvi im Zot George Frendo, i cili drejtoi meshën e shenjtë në këtë katedrale, dha disa mesazhe në fjalën e tij, nisur edhe nga situata që po kalon vendi, por edhe e gjithë bota. Të gjithë ne në këto javë kemi përjetuar dhimbjen e lindjes. Edhe unë në këtë moment, kur para meje nuk kam një morit e madhe besimtaresh, si që kemi pasur gjdo vit. Por, Jezu Krishti, që sot doli i gjallë dhe i lavdishem nga varri pas mundimeve dhe kryqëzimit, kryqëzimit shumë të dhimshem dhe mizor, sot në frimezone dhe në mbush me shpresë. Po bejmë shumë sakrifica, por le të hedhim me shpresë një shikim drejt një të ardhmeje që do të kurorizoj të gjithë sakrificat që vazhdojmë të bejmë në këto ditë. Kjo është nata ma e bukur në tërë vitin liturgjik, nata që ka fuqi të shnderoj errësiren në dritë. Një mesazh arqipeshkvi e kishte edhe për ata që duan të largohen nga vendi. Kush e nderon të largohen nga Shqipëria për të shkuar në një vend më të pasur, mendon se është guximtar. Por ai që vendos të qëndrojë në Shqipëri duke e nderuar një Shqipëri më të mirë, është hero. Me mesazhin Krishti u ngjall, lutja e të gjithëve ishte për një të ardhmen më të mirë. Pa besimtar në sallë, u kremtua mesha e Pashkës Katolike edhe në qytetet e tjera të vendit. Shumë qytetarë në Lezhë ndezin që rinjt duke pritur ringjalljen e Jezu Krishtit në balkonet e shtëpive të tyre. Në kalendarin e krishter, Pashkët janë festa më e rëndësishme, e cila simbolizon ringjalljen e Krishtit. Simboli i kësaj feste është veza e kuqe, e cila simbolizon jetën që është mbyllur dhe e përgjumur brenda lëvoshkës së saj, ndërsa ngjyra e kuqe e vezëve simbolizon sakrificën.